Miqtë dashur, sigurisht është momenti i pritur nga të gjithë ne, për sa kohë jemi në dilema se çfarë do të gatuajmë për drek. Unë sigurisht jam e lumtur që Avex dhe të Uta vazhdojnë na suportojnë me produktet e gjërat cilat ofrohen për gatimet tona. Për shumë kam për para meje vaj Flora, i cili është një nga më të dashurit për Shef Titin, por jo vetëm, besoj edhe për ju, vaj mistrit i letë, por mi gjitha që jep shijetja zakonshme produkteve. Me gjitha të Uta pastaj në ofron një shpor të gjërë produktesh nga kripa, piperi, erzat e jashtëzakonshme, por mi gjitha dhe produkte tjera që çdo ditë ne i servirim. Mirë se të gjeta, Titi. Mirë se erdhe, Sila. E lumtur që sot do të ofrojmë një recetë të re të shishme. Unë nuk e kisha dëgjuar dhe as provuar, qofte me patate. Qofte me patate. Originali kësaj recete është nga një minjorin në botë Hash Brown, është një tip qofte patate, e cila shërbehet në mëngjes dhe kalon ora 10 gjys. Nuk po konsumohet më. Nuk konsumohet. Jemi në kohë për ta sugjeruar. Është një recetë e thjeshtë. Me pak përbërës kemi patate të grirë në rende. Po pra, më duk ajo, më duk interesante. Dhe patatet futen në ujë për t'i dalë një seshteja dhe kjo të në hapi rezultatin që t'i dalë krokante baskuqes. E qartë. Atëre, kemi dy lukë qep të grirë po në rende, kemi një të verdhën, të bardhën një veze, një lukë mjëllë, piperi, krip është si pas, dhe unë zakonisht këta që nuk e ndaj, urdën e plur, që jetë pak për shije. Atëre, në një tigan kësa radhe pak të thellë, do jetë një pak vajnë të skuqit dhe gjatë sa kohë të nxehtë dhe gjatë sa kohë ne bëjmë përgatitje. Atëre, vajt duhet të rreth një gisht, që qoftja të mos zhytet në vaj. Atëre, fillojmë procesin me patatet që unë parapakisht i kam grirë në rende. Kjo pjesa më e trashë e rendes. Këto pa isë në fakt u letë soka puna godxha. Kjo është një model që gjithsesi unë do t'i kaloj edhe në peshirë për t'i hequr sa do pak lagështi që i ka vetër patatës. Atëre, pasi i kemi kulluar, unë do të përdorë edhe peshirin e kuzhinës për të hequr në maksimum ujin që kanë mbetur. Të gjithë lagështirin që kanë patatet. Është mirë që të rinë në frigorifer për 10 minuta çerekore. Dhe kjo jep rezultatin perfekt në skuqen. Gjithsesi, ne do t'i pasqyrojmë në tabelën e ingredientëve, kështu që anvisat do të kenë më kollaj për të qartë. Nëse i pëlqen kjo lloj recete. Po. Ja. Atëre, edhe pak krip. Pak piper, qepën, pak ishim 2 lukë qepë, 2 patatës 2 lukë qepë, pas i grimë dhe patë në. Mjëllin, të ashtime mjëllin du të tjesh pak i kudeshëm, që nuk du të edhësh gjithë, për asyri se... Si dje, duke par masë, pra gjatë për zjerjes. Dhe bardhën e vezës. Janë qoftet veçanë se imë suaj që qoftet të keni gjithmonë me një loj mishë. Emri vërtet, emri originali këtyre është Hash Brown. Hash Brown. Hash Brown, unë duke se është pak e lëngësht. Do mija, sërisht. Edhim edhe pjesën tjetër të mjëllit. Pra, e do të gjithë lukën e mjëllit që kishim përsaktuar në që në fillim. Tere, kjo është masa që duhet në kërë, pa tjetër.
Atere? Jemi gati? Vaj duke se është gati. Beshe se po, jemi ndihet zëqin fëtim. Edhe shumë shpejt, apo jo? Godzo praktike. Kjo është... Gatimi shpejt, po. Na duhet edhe kjo masa, apo jo? Atere, kjo masa për t'i bërë qoftet paka shumë të gjithët të një trajshme, të një forme. Unë po përdoj këta që është një gjysmë kupe nga ato kupa që t'ka përmandur. E vërtet. Atere? Okej, Stella. Hedhi masën e parë. Qoftën e parë. Kjo duhet të skujet me zjarë shumë të vashtë, për rreth 5-6 minuta, dhe sa të bëhet një ngjyrë kafe, ngjyrë gold. Pa, e qelët, jo shumë e skuqër, pra. Pra mundohemi të japim dhe pak forma, apo jo? Paka shumë. Brënda. Atere, nuk është të thonë 5-6 minuta, vëse varët dhe nga dhe si e vajtë. Pra, skuqja e vashtë është sekreti 5-6 minuta në çdo anë. Pra, këtu e dashkadurimi, sa ti e mbaruan bunë shpejt. Parë përgatitja, është shumë në rëndësishme futja e patateve në bazë grirës në ujtë të ftohtë. Mund të futen në ujtë të ftohtë dhe në frigorifer grirje për 5-10 minuta. Dhe ajo bën që të ujë bën që të igi si shtasht të përpar. Njësë shteja, ikë njësë shteja, gjë që të nga bën të mundur pjesën në anë kruskujit, bëhet më kërkante, si njësë shteja nuk e le. Atere? Bëjmë të finin në qoftës tjetër. Ndo. Më duke të se, jemi në momentin final. Atër, pikë në sofrë dhe besoj se kjo është një ngjyra për të cilën unë për flisja më parë. Pak më parë. Ty të duhet majonezë? Unë do, do. Të eqja një që vajnë e tebër, të letën. Pra, qofte me patate. Pra, qofte me patate në kuptimin. Unë do të shtoj për të dhe një shirë. Tu kemi shtirë majonezën që... Kjo është një majonez që unë kam përgatitur vetë. I është majonez e shtuar saltë kosi dhe pak erëzë. Në saltë kosi majoneza. Gjithmonë a thua e gjërat të të cuditshme. Po ma letëson procesim, vetëm për ta shiuar. Atere, do më thua është dhe për kryp, se kësa i hidhët krypa, edhe piperi. Më dhe edhe sërish nëse duham, po? I duhet pak piper. Edhe krypa. Që shiuar kjo. Shë, edhe servirja ka ndryshe. I duket patate a shkryer. Sa krokante. Fantastika. Kjo është ajo që tash më përpara, duhet e qërë gjithë një seshteja. Po që nga ka që mi sa më të hashë në drek. Apo jo? Po vazhdojmë. Përvojmë edhe? Jo, ja tani. Dhe vazhdoj. Perfekto. Pa buk. Pa buk. Po vazhdojmë. Bëjnë ju tani. Mirë pashim.